duke filluar që nga familjarët, që nga kriminelat që më vranë, 4 kriminela, e deri te avokatët, deri te prokurori Artan Lulaj, i cili fatkesisht akoma ndodhet në sistemin e drejtësisë. Ky diversion i hapur do t'i japë fund një herë për gjithmonë. Gjithë drejtësia tani ndodhet në dorën e pruvit gjykus të kryesuar nga tona, Hoxha dhe Gjermeni. Ju them këtyre gjykatëve. Dënimi që i bën një shoqërie 100 kriminela është shumë herë më i vogël se sa dëmi i një gjykimi të padrejtë që mund t'i bëhet djalit tim. Për këto unë kërkoj drejtësi. Në momentin që nuk do bëhet drejtësi, në momentin pa i pasurisë, e kam përsëritur disa herë, në qofë nuk do bëhet drejtësi, atë ere dhe të funksionoj ligji i Kuranit dhe ligji kanunit. Unë do flijon, sepse kam përballë kriminela, po e them edhe njerë, kam përbarë babalar kriminelash, si guxojnë ato qohen në sallë dhe gjyqin dhe në ofendojnë, edhe bashkëshortën time edhe unë. Këtu ka shkresa, ai do përballet me ligjin, me ligjin, me gjyqet, me gjyqet edhe aty që të ndjekë ato. Tani, unë desha të them dy fjalë, qëra dhe tjetër, që u dha pretenca, unë doja të prononcohesha, por vrapoj me vrap ai dhe shprehu ato që ka thënë gjithkohës, që në momentin e parë që ka ndodhur vrasja, ai bashkë me familjarët e tjerë e ka quajtur Xhes Kalamajsh, djali im sot është në dhe, kurse ai vazhdon të përpiqet me të gjitha mënyrat e mundshme të turpit, bashkë me ato që e ndjekin nga pas, si Artan Lulaj që i ka përlyt durën deri këtu me gjakun e cunitim, dhe drejtësia edhe për ato do vendoset, që është turp që është akoma në sistem, dhe vazhdon të shpifi deri më sot dhe të thotë që ne kemi kërkuar padi, kemi bërë padi civile. Ne do japim dokumenta shtypit, ta shikojmë që nuk ka asnjë gjyq civil dhe nuk do ketë asnjë gjyq dëm shpërblimi. Turpi aty dhe maskaralliku aty dhe shpifjet e aty arrito deri aty sa thanë, për një thik të dënohen 4 veta. Ato ma vranë, unë nga drejtësia presë, që ato të marrin dënimin maksimal. Klasifikimi veprës është vrasje me paramendim në bashkëpunim. Ato jo vetëm që e vranë, jo vetëm që nuk janë dorzuar në polici, nuk janë dorzuar, Kavajti ka arrestu policia, e kanë lënë djalin aty, e kanë dhunuar kufomën të 3, të 4, të 5, sa kanë qënë, dhe që në momentin e parë, ato nuk kanë pranuar krimin. Ja kanë lytë ping-pong me aktin. Njëherë e vrau Devi, mas 3 mujë është e vrau Eugeni. Të gjithë dëshmitarët janë intimiduar nga oficeri policisë gjyqësore Kliton Zhari. Nuk do ndaloj asë një minutë, deri në fund. Deri më sot kemi thënë që do presim drejtsin. Sot e tutje po themë, drejtsin do të vendosë në gjithdo kushtë, deri sa të kemë frymë. Nuk do rima duke recitu mi gjenin, si nuk kam një grusë fuqishëm. Boli kam duruar babalarët e kriminelave, duke më bështyt e komot, duke më prekur, duke më edhur vështrime. Vinin 6 veta aty në gjysh, në një kohë e 8 veta e 10 veta, kur fëmijët e tyre as janë paraqitur as njerë. Nuk kanë lënë që pa bërë, dhe tani vazhdon dhe ngrihet aty edhe gënjen edhe shpip. Unë nuk e di, ky gjyq vendoset për të bërë drejtësi për Marvin Mialin, apo për t'i lehtësuar. Edhe prokurori, sa Eugeni dënohet 18 se ka lehtësi që është dorëzuar. Së është dorëzuar? E nëzori a i, Artan Lulaj, e nëzori a i, a ishte brënda, si që kënë ato ditë të tjerot, që po bëjmë pushime në përishtuit e Greqisë, kurse djalin po 39. Unë do të ndjek deri në një këtë çështje, por jam shumë e prekur nga shpifje të tila. Ja fërshin djalin me thika atje në burg, ja dërshin gjakun, aty dhe ta shikoj, tom vitraj dhe zet vitraj, do bëjnë do të pazare, ka të shmim për gjakun e fmive të tyre, a ka të shmim, e provofshin kurizin e vetë, dhimbjen e madhe, që po provoj unë gjdo dit që po kalon, ka që kisha me thonë, i urdroj, ja për shtypit këto, edhe ta qarsoj, situatën. Nuk ka pasur, nuk ka dhe nuk do ketë gjyqë dëmshpërblimi. Ka që kishëm, falem dhe.